Përshëndetje nga Matrix. Matrix Pikal është një platformë online që funksionon në dy drejtime. Së pari, ofron shpjegimin e zgjidhjeve të ushtrimeve të ndryshme në lëndët mësimore, duke përfshirë të gjitha nivelet e arsimit, arsimin parashkollor, fillor, të mesëm të ulës, të mesëm të lartë, atë universitar dhe pas universitar. Së dyti, ofron kurse të ndryshme profesionale për të gjithë ata që dëshirojnë të përmirësohen nga ana akademike dhe profesionale, për të gjithë ata që duan të mësojnë diçka më shumë, apo për ata që duan të zhvillojnë një pasion të ri.